Shoqja e ngushtë e Kiarës sqaron deklaratën e saj për nepsin. Kiara Titos duke e cinciti më shumë thashë themet me deklaratën e saj që bëri së fundmi në hapin e Dancing with the Stars fan club, ku Kiara përmendi se i shkon neps nga pjatat që shën në Instagram kur njerëzit i bëjnë tag. E ftuar për të folur për këtë temë ka qenë sot në ftesë në 5 liese, tha se Kiara si person ka shumë neps gjithmonë, dhe deklaratën e saj e bëri në formë shakaje. Kiara, edhe pse është shumë elegante, ka shumë neps, që gjithkohës do të provojë diçka. Njerëzit më njëherë e lidhen me shtatzanin me që se po përflitet për këtë gjën, por ai shumë është shkruar për shtatzanin sa Kiara do kishte lindur një 5 herë deri tani. Nëse do të ishte, do të kishim parë ndonjë bar këto rrumbulla kosur, ka thënë ajo ndër të tjera.